Ndër njerëzit më të rëndësishëm të fillimit të viteve 1920 dhe me një ndikim të jashtëzakonshëm deri në fillimin e viteve 1960 është i pakrahasueshmi Konstantin Tashko, ose siç e njohim të gjithë Koço Tashko. Koço ka lindur në Egjipt në 1899 dhe ka qenë fëmija i madh nga 6 fëmijët që kishte adhetari dhe intelektuali Athanas Tashko. Shtëpia e Athanasit ka qenë një nga pikat kryesore për gjithë patriotët që kalonin nga këto anë. Ndërta Jani Vruho, Anton Çako, Bajotopulli, Filip Shiroka, Aleksandr Gjuvani, Fan Stilianoli e shumë të tjerë. Kjo ishte bota ku rrit dhe u edukua Konstantini, edhe kështu spjegohet edhe ndjenja e madhe dashurisë për Atdheun. Nuk ishin të pakta rastet kur ai shoqëronte edhe tatin në dhomën e flamurit, ku mblidheshin në kuvend burrat më mëdhetar. Në Egjipt kishte shumë shqiptar, por komunitetin më të madh të emigrantëve e përbënin grekët. Pra, kur dilnin fëmijët e Athanasit në rrugë të luanin me fëmijët e tjerë, ishin detyruar të flisnin ose arabisht ose grekisht. Pasi Shqip ata mund të flisnin vetëm në shtëpi. Kur Konstantini arriti moshën për të shkuar në shkollë, ai u dërgua në fillim në një shkollë arabe, ku mësonte të shkruante arabisht. Kjo për shkak se Athanasi e quajti të udhës, që djali të mësonte arabishten. Mësuesit e këtyre shkollave vazhdimisht mbanin dorë një shkop me cilin godisnin pandërprerje fëmijët pa ndonjë shkak. Kjo gjë çoi edhe largimin e tij nga ajo shkollë. I ndodhur para këtij fakti, babai i tij, i cili kishte synime që fëmijët të përgatiteshin mirë, si adetar të vlefshëm dhe me gjithë problemet financiare që kishte, vendos që t'i marrë djalit mësuese angleze private për t'i dhënë mësim në shtëpi. Brenda një kohë shkurtër, Koço Tashko e mësoi shumë mirë anglishten. Sa arrinte të lexonte më së miri edhe libra. Madje librat e tij parë që ai lexoi në anglisht ishin Aventurat e Robinson Crusoe, Veprat e Jules Verne-it, Feminor Cooper, Tom Sawyer-i e Mark Twain-it. Por me kalimin e kohës mësuesi ja u detyrua të largohej dhe njëkohësisht Koço kishte nevojë për një arsim më të mirë dhe specializuar. Për këtë arsye, Athanas Tashko e dërgon në Beirut, ku ndodhe një koleg amerikan. Aty ai qëndron nga viti 1909 deri në vitin 1914. Me nisjen e luftës parë botërore në vitin 14, duke qenë se shkolla ndodhej në territorin e Perandorisë Osmane dhe ky e fundit ishte në luftë me Antantën, domethënë me Anglinë, Francën, Amerikën dhe Italinë, atëherë mësuesit e shkollës u detyruan të largoheshin qandej. Një nga mësuesit e kësaj shkolle që ishte amerikan i propozoi Athanas Tashkos se ai mund ta merrte Koçon në Amerikë me vete, kur ai mund të vazhdonte mësimet atje, me kusht që ky t'i paguante rrugën. Kjo bëri që Koço Tashko në moshën 15 vjeç të largohej nga familja dhe të shkonte në Amerikë. Atje u regjistrua në një nga kolegjet më të njohura edhe sot në SBA, i cili ndodhet në shtetin Ohio. Ai flinte në një papafingo të ftohtë dhe për të përballuar shpenzimet dhe të mante veten, Koço filloi të punonte. Në restorante ai duhej të lante pjata 2 herë në ditë, që të mund të përfitonte gjithsej 2 vakte ushqimit. Gjatë 3 muajve të pushimeve të verës, a i punonte në fabrikë për të siguruar pak para, për të veshur. Aso kohë punëtori thjesht siguronte një rrogë prej 3 deri në 6 dolar në javë, por vetëm një vit pasi ai kishte shkuar në kolegj në SBA në nëntor të vitit 1915, ai merr lajmin e vdekjes në Egjipt të tatit, Athanas Tashkos. Në fakt telegramin për vdekjen e tatit, Athanasit, Koço ia dha në dorë vetë Fanoli, miku dhe dishepulli Athanas Tashkos. Që nga i takim Koçoja do të takohej më shpesh me Fanolin dhe do organizohej e angazhohej me gjithë shpirt në veprën e tij, duke u bërë edhe aktivist i shquar i shoqërisë Vatra. Ai e përfundoi kolegjin vitin 1917. Pas kësaj, një mik i familjes i propozoi ta mbështeste për të vazhduar studimet e larta në Universitetin e Harvardit. Në vitin e dytë të universitetit, me propozim të Fanolit, organizata Vatra vendos që t'i paguaj shkollën, motivuar nga i kontribut i veçantë që Konstantin Tashko kishte kryer në dobi të kësaj organizate. Kështu ai filloi studimet në Universitetin e njohur të Harvardit në Boston, pikërisht në degën e ekonomisë politike ose të marrëdhënieve ndërkombëtare, siç quhej ndryshe. Koço Tashko dinte në mënyrë të shkëlqyer me shkrim dhe lexim të gjuhë të huaja, të cilat ishin anglishtja, frëngjishtja, greqishtja, arabishtja, gjermanishtja, italishtja, rusishtja dhe spanjishtja. Koço Tashko është njohur si pedagog i shkollës lartë të filozofisë në Moskë, dhe ka qenë njëkohësisht kryetari seksionit anglo-amerikan të Kominternit në atë shkollë.
Në kremtimet e 50 vjetorit të themelimit kishë ortodokse shqiptare në Amerikë, Fanoli dërkon një letër Koçotashkos, me cilin i bën medije se emri i tij shkalitur në murin e kishës së Shëngjergjit në Boston, bashkë me emrat e gjithë veprimtarëve, që dhanë kontribut në ngritjen e organizatës shqiptare të Amerikës. Koçotashko ka qenë moshë të re, përfaqësues i Shqipërisë në New York. Në shkurt të vitit 1921, ai përfundon studimet dhe me njëherë niset për Shqipëri, pasi Fanoli kishte kërkuar vatrës që Konstantin Tashkon të caktonin pran ti në Tiran, si sekretar personal të ti. Në atë kohë Oli ndodhej në Shqipëri, si deputet, përfaqësues i vatrës në parlamentin shqiptar. Para se të shkonte në Shqipëri, shkoi në Egjipt ku mori familjen e ti, nënën, dy motrat dhe tre vëllezrit, që kishin ngelur atje pas vdekjes së tjatit, Tanasit. Ai u kthye me ta duke i vendosur në Kosovë. Në Tiranë ai punoi me Nolin deri në fund vitit 1922, ku Noli u zgjodh ministër jashtëm. Më pas me kërkesë Nolit ai u dërgua në SBA dhe u emua konsul në New York. Shumë njerëz janë munduar ta lënë hija atë periudhë të punës Koçotashkos, duke aluduar se postiti në SBA kishte një rëndësi të vogël, mbasi ky ishte vetëm një nën konsul. Në fakt ai ishte i ngarkuar me punë i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe njëkohësisht mulonte edhe shërbimet konsulore. Pra ishte personi që mulonte detyrën shumë të rëndësishme të përfaqësimit të shtetit shqiptar. Pa çka që shteti shqiptar aso kohe kishte emëruar ambasador në Bruxelles një bej të pashkolluar, ndërsa ulte nivelin e përfaqësimit në Shtetet e Bashkuara, duke pasur atje një diplomuar në Universitetin e Harvardit, por edhe një tjetër përfaqësues anadollak shqiptar. Shumë vjet më vonë do të shprehej se nëse Harvardi ka tillë të diplomuarit, nuk kanë që më duhen. Ky ishte Enver Hoxha, që ka shkruar këtë në veprat e veta. Por vetëm një vit pasi kishte filluar punë si përfaqësues i Shqipërisë në New York, ai pushohet nga kjo detyrë, nga ministri i brendshëm i asaj periudhe, Ahmet Zogu. Motivi ishte se Koçotashkua nuk ju bind, dhe arsyeja pse nuk ju bind ishte se Zogu dëshironte t'i bënte një padrejtësi shoqatës patriotike Vatra, që vepronte në SBA. Dhe si intrigant që ishte, Zogu dëshironte ta kryente këtë padrejtësi, jo me dorën e tij, por me dorën e konsulit që ishte në New York. Konsuli jo vetëm që nuk ju bind ministri ti, por bërit kundërtën. Një komb ka publikuar materialin të cilit ju referova. Në vitet 60, nga një plenum i posaçëm i Komitetit Qendror të PPSH-s, Koçotashko përjashtohet nga partia, për të cilën erdhi posaçërisht në AD, bëri 8 vjet internim. Mandej, kur ishte në moshën 68 vjeçare, u burgos për 10 vjet në burgun e sigurisë lartë të Burrelit, nga i cili doli në vitin 1980, kur kishte mbushur plot 78 vjeç. 4 vjet më vonë, pikërisht më 1984, kur sa kishte mbushur 85 vjeç, Koçotashko vdiq në vuajtje dhe në mjerim të plot. Këtë fund të hidhur patën qindra intelektual dhe adhetar. Faleminderit.